Pika e dytë është shqyrtimi i projekt rregullores për zhvillimin e procedurave të rekrutimit për zjarfikës. Ministria e Punëve të Brendshme ka propozuar për shqyrtim dhe miratim projekt rregulloren për zhvillimin e procedurave të rekrutimit për zjarfikës, e cila standardizon procesin e përzgjedhjes dhe forcon kapacitetet profesionale të njësive profesionale të zjarrfiksjes dhe të shpëtimit në përputhje me prioritetet e planit kombëtar për zhvillim 2026-2028. Për të paraqitur më në detaje këtë projekt rregullore, e ftoj Ministrin e Punëve të Brendshme, zotëri Xhelal Sveçën, që ta merr fjalën. Faleminderit, i nderuar kryeministër, i nderuar zëvendës kryeministër, të nderuar ministra, të nderuar zëvendës ministra. Ministria e Punëve të Brendshme, sipas planit të akteve nënligjore për vitin 2026, ka hartuar projekt rregullore për zhvillimin e procedurave të rekrutimit për zjarfikës në Republikën e Kosovës. Shërbimi i zjarrfikjes dhe shpëtimit paraqet një ndër komponentat më të rëndësishme të sistemit të sigurisë publike dhe menaxhimit të emergjencave në Republikën e Kosovës. Funksionimi efikas i këtij shërbimi varet drejt për drejt nga disponueshmëria e personelit profesional të trajnuar dhe të përgatitur për të përgjigjur rreziqeve dhe situatave emergjente. Me qëllim të krijimit të një sistemi të unifikuar, transparent dhe të bazuar në merit për përzgjedhjen të personelit zjarrfikës, Ministria e Punëve të Brendshme ka hartuar këtë projekt rregullore, e cila përcakton procedurat, kriteret, standardet dhe përgjegjësitë institucionale për rekrutimin e zjarrfikësve në Republikën e Kosovës në përputhje me dispozitat e ligjit për zyrtarët publik, për çka edhe kemi pranuar edhe pëlqimin përkatës nga Ministria e Digitalizimit dhe Administratës Publike. Kjo rregullore synon të sigurojë që procesi i rekrutimit të zhvillohet në përputhje me parimet e ligjshmërisë, profesionalizmit, transparencës dhe mundësive të barabarta, duke mundësuar përzgjedhjen e kandidatëve më të përgatitur për ushtrimin e detyrave me rëndësi etike për mbrojtjen e jetës, pronës dhe mjedisit. Duke pasur parasysh se jemi në prag të sezonit veror, periudhë gjatë së cilës rritet ndjeshëm rreziku nga zjarret, nevoja për shtimin dhe fuqizimin e kapaciteteve njerëzore në shërbimin e zjarrfikjes dhe shpëtimit bëhet edhe më e domosdoshme. Andaj, duke marrë parasysh rëndësinë e kësaj rregullore, nevojën për forcimin e kapaciteteve institucionale në fushën e mbrojtjes dhe shpëtimit, si dhe nevojën për rregullimin dhe standardizimin e procedurave të rekrutimit të personelit profesional zjarrfikës, kërkoj nga ju miratimin e kësaj rregullore. Ju faleminderit. Faleminderit Ministër Sveçla, do fjalën dikush për diskutim. Atëherë ju ftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, konstatojmë se miratohet.